Çfarë mungesë respekti kundrejt meje. Si na të martu Ti duke. Po ja, sa po e vërteton. Po, ta më thanë. Kam 2 javë që kam besu një njeriu që zgjedh besoj tjerëve se çfarë flasun për dy të tjerët. Alba Re është e priludës. Se di pse i them, kur nuk t'intereson, nuk t'intereson, se di pse duhet ta them. Shka ka më re? Best friend. Unë jam sy Mos e bë me besim sy. komplet. So best friend. Me të tjerat knajtësit për herë të para, me të tjerat E, ja, gjërat s'guxojnë me çu ekstreme mirë? para. Po veç me ty me kalu kejt bigën une? Jo, nuk e thash këtë, nuk më keq kupton. Fal. Ti po ju jep favore disa personave. S'jam të dhënë favor. Kot. Si e marrë femna jeme? Po Hajde. s'jam pra, prandaj po se po edhe për lojtare Kur të ka duash. fjalën. Ama unë ja kam fut vetës kësaj jave. Kupton? Se unë kësaj jave një javë kam qenë perde. Po se Edhe kapi mu ty kjo euforia. një javë jam ndjek për një muaj. Nuk mundem ta vazhdoj Big Brother kështu. E pse, po ti qatë shumë kira për të? Jo, nuk Be ka honest, lidhje, jo, Alba. nuk ka lidhje me emocionet. Alba, Thjesht be honest me mu. jam mësu një jetë që kur ma japin fjalën për diçka pastaj E qatë ka premtu duket Ludo që se sikur ka mbajt? Jam Qatë ka keq premtu Ludo përdor. që se ka mbajt? Që po njeshe keq përdor? S'ka që është bisedë mes meje mes ati. Ti E përdorur nga Ludo. Jo, diçka tjetër. E qka, pse po të qanë o Alba për Ludo nuk jap le? Jo për Ludo, nuk kupton, okej, jam mësu me këta gjëra, nuk ka problem. Ti vazhdoje këtë lojë që po e lun aktrimi. Kuar mungesë respekti kundrejt meje. Si na të martu Ti unë e ti? duke pranuar, Si na të nuk ka martu lidhje unë? me martesën, ka lidhje me respektin njerëzor dhe shoqënor ndërmjet. Që se unë kam respekt, ty s'guxoj me pas respekt, Jo, tjesës kanë. Atë ti je gabim. duke respektuar ofendimin që ma bëjnë të tjerët. Do fëmi e kupton se këtu nuk ka interes dashnije, po interes shoqënije. Edhe u krypuma. E se se kupton, atër s'kam fajone. Se kjo po thot i ka thy premtimet. Premtim, bashkëpunim. Tjerët ka bë gabimi më të madh në jetë këtu brenda. Jo s'ki bo sen. Që besova dhe vendosa perde, Sa t'ka bo? ndërkohë që ti je njeriu që shkon ju beson tjerëve se çfarë ka folur unë për ty të Po ta erdhën tjerët. më thanë. Po ja, sa po e vërteton. Po ta më thanë. Kam 2 javë që kam besu një njeriu që zgjedh besoj tjerëve se çfarë flasun për ty të tjerët. Po, a tha? Sa po e dëshmove këtu, Po, po. vazhdo me lojën tënde, paç fatë dhe paç sukses. Faleminderit shumë. Po ty ben t'ke Jo, përfitu për zotin nuk e Ale, di se ajo që bashkëpunim do ai interes. dale Këtu ti besoj Çfarë fjalën interesi? Ka pas interes. Ani kjo ka kallzu që ka interes. Edhe kjo ka përfitu për Po, te mënyrën tjetër. Edhe mënyrë kjo ka Je përfitu. mundu pak ma shumë ti. S'është Ale, sa përfitohen. Kjo ka përfitu për mirë më shumë. Pak ma shumë, pak një Kjo ka tro ma përfitu, kjo shumë. ka ndryshu. Allah, Kejt një po tro thojnë ma se shumë. Alba është në Alba Re, Alba Re është në Priludës, kjo ka përfitu shumë më shumë si une. Vallaj pak ma shumë. Shumë ma shumë kjo ka përfitu si une. Ti vazhdo dhe besoj të tjerëve për opinionin që kam për mua dhe se çfarë pas ka folur për ty në mungesë prezencës tënde. Edhe unë mungesë prezencës Ti je tonë, kur di s'ka fol Ludo keq. që më ke zhgënjur Mungesë prezencës tonë Ludo, kur s'ka fol diçka kur Jo, atë. nuk se di pse i them, kur nuk t'intereson, nuk t'intereson, se di pse duhet ta them. Shka ka mëre? Nuk dua më, mbaroj çdo gjë, nuk dua më. Nuk dua as Big Brother, as i gjë. Kur të kam detyruar unë që të vish edhe të shoqërohesh me dikë? Jo, shtu me gjestet të tua po. Me cila gjeste? Hyge. Të sjell. Për zotin. Ja, ja, rrite. Jo, mos më shty mua ashtu. Pse i ka? Jo, keni nervozu të dy. Hajde, Ludo, se jena Se me mua. me kanë duhet në më menajt. Bashkëpunim Nuk të interes. përziva asnjëherë, ti e di shumë mirë që s'jam përzi Ti asnjëherë. tha, Qëndrimin ma Fjolla asnjë tha tjetër, ta mos ke ma shfrytzuar shpërdor Alben. mua këtë. Fjolla Nuk tha- e kam thënë unë që më ke shfrytzu O mua. Fjolla nuk tha e kam kam thënë shfrytzu, atë fjalë. edhe Fjolla tha se ki ki thonë, Pisa diçka me lapin, erdhi më njërë dëgjoj se s'pi unë. o ti më tranove. Jo. You better tell the truth real fast. Please mos ke ndikim opinionet e tjerëve. Se nuk jam budale. Last. Cause I got somewhere to Joski! Po do në pa vje, Që po më Maniak, maniaku Don Bosco, ha? Maniaku Don Bosco. Po kamera po shtas të kapshëm.